Përshëndetje të gjithëve të nderuar të shikues, nga edicioni orës 16, ju njohim me materialet e përgatitura, do të hapim të televizion me këtë edicion me një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Besar Baraktare. Do të flasim sërish për plagosjen që ka ndodhur pak më parë tek zona e komunës së Parisit me të rejat e përditësuara lidhur me këtë ngjarje, ndërkohë që kujtojmë që pak më parë ka pasur edhe një deklarant për media nga drejtori i policisë së Tiranës Toni Voca. Përshëndetje Besi. Atëhere, çfarë ke arritur të mësosh më tepër lidhur me ngjarjen? A është kapur autori, si është gjendja e të plagosurit, shkaku i kësaj ngjarje? Eni, përshëndetje. Tashmë tek sa ka kaluar kohë nga momenti i regjistrimit të kësaj ngjarje të plagosjes së një 45 vjeçari, Lorenz Costa, i cili ndodhet në spitalin nën kujdesin e bluzave të bardha. Mund të themi që policia ka më të qartë dinamikën sa i përket konfliktit dhe sherrë që kanë patur. Sipas policisë së kryeqytetit, konflikti ka qenë i çastit për motive të dobta dhe nga verifikimet, por edhe nga dëshmit e personave të cilët kanë qënë prezident gjatë momentit të ngjarjes. Si pas policis, i plagosuri i ka ngacmuar gruan efektivit të policis dhe më pas ky i fundit dyshohet që me armen e shërbimit ka qëlluar disa herë në gjymtyr të plagosurin, i cili më pas është dërguar edhe në spitalin e traumës. Punësi i policis është Erion Gojara, i cili së fundmi shërbente për në drejtorin e departamentit të kufi dhe migracionit në policin e Tiranës, po ashtu më herët ka qënë edhe në komisariatin e policisë Rinasit, ka patur një periull kohë që me kërkesë ti është shkëputur nga policia dhe më pas është rikthyer për të shërbyer pranë sektorit të posaçëm Shqiponia dhe së fundmi pranë departamentit për kufirin dhe migracionin këtu në kryeqytet. Si pas policisë, autori është larguar me një herë nga vëndi i ngjarjes, ndërsa janë duke u kryer komunikime, po ashtu edhe kime për arrestimin e tij. Drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca i deklaroi pak më parë në një konferencë, në një deklaratë për mediat, që ka patur një komunikim me punonjësin e policisë për të bërë thirrje për tu vetë dorëzuar dhe për të mos ndërmarrë ndonjë akt tjetër në dëm të vetes, pasi sipas zotit Voca, gjendja e rënduar e efektivit të policisë ishte në gjendje të rënduar psikologjike. Tashmë në vendin e ngjarjes, në fakt ende ndodhet grupi hetimor, pavarësisht se pothuajse ngjarja konsiderohet e zbardhur si dinamika apo edhe shkaku, dhe tashmë një pjesë e strukturave të policisë janë të fokusuar në arrestimin e autorit, ndërsa nga ana tjetër për sa i përket gjendjes së të plagosurit, mund të themi që të paktën për momentin nga ana bluzave të bardha, siç raportohet edhe nga policia e kryeqytetit, nuk rezulton në rrezik për jetën. Mirpo do të jetë ecuria shëndetësore e gjendjes së tij që do të përcaktojmë pas edhe ecurin, pra se si do të jetë i plagosuri. Në vendin e ngjarjes më rriti pak më herët edhe drejtori i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Florian Sulejmani, i cili bë pjesë e hetimeve dhe sigurisht duke qenë se është një punonjës policie, është përfshirë edhe kjo strukturë. Po, e qartë, të falenderoj Besi, ndërkohë që do të ndjekim tani edhe deklaratën që ka dhënë pak më parë drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca, e kemi gati materialin. Se motivet janë motive të dobta. Ja u sqarova edhe më përpara. Në ngjarje të çastit apo ka qenë më herët edhe jemi duke zhvilluar hetime për këtë. Mund të themi paraprakisht që autori e ka qelluar në pjesën e poshtme të trupit, gjë që nuk tregon se ka një dashje për ta vrarë, por megjithatë do të jenë ekzaminimet mjekoligjore që do të përcaktojnë shkallën e përgjegjësisë dhe të fajësisë së këtij autori, tashmë ish punojës policie. Jemi duke kryer vendngjarjen dhe nuk i kemi këto dhëna precize për momentin. A banon autori ose viktima ose i plagosuri në këtë zonë? Nuk e kemi këtë informacion tani për tani, por në një moment të dytë do të shpërndajmë, siç kemi shpërndarë njoftimin para rreth 15 minutash, do të besoj në orët e pasdites do të kemi një komunikat të plot për gjithë veprimet hetimore dhe për gjitha motivet që kanë shtyrë për të ndodhur këtë ngjarje.
autori i punoj si i policisë ka qenë jashtë orarit punës. Ka patur tentativa komunikimi ndoshta me efektivin apo familjar për... Kam komunikuar unë drejt për drejt me efektivin, na është në një gjendje të rënduar psikologjike. Jemi duke punuar akoma, kemi forcat në teren për ta kontaktuar që të mos kryhet në një veprim tjetër ndaj vetes. Ne jemi duke harxhuar gjitha energjitë që ta kapim autorin. Në qoftë se ai dorëzohet do të jetë shumë më mirë dhe ne i bëjmë thirrje edhe nëpërmes mediave që dorëzohet. Pasi siç duket nga komunikimi që kemi me mjekët deri tani gjendja e tij nuk paraqet një problem ekstremisht serioz për jetën, pra që të mos japim definicionin që është jashtë rrezikut për jetën.